Qeveria ka deklaruar publikisht se do të ulë tarifën në rrugën e kombit për banorët e zonës. Ana tjetër, biznesi po negocion për një koston më të reduktuar për kamionet, por shoqata e autobusëve thotë se nuk është pjesë e këtyre negociatave. Ne në këtë moment nuk kemi pjesë e negociatave, neve u shprehem thjesht që qofse do jetë kjo tarifë kaq e lartë, neve kjo gjë rëndon në xhepat e qytetarit. Ne jemi detyruar të rrisim biletën. Kreu i shoqatës ndër qytetas, Kujti Mema, thotë se janë 6 autobus që bëjnë rrugën Tiranë-Kukës dhe Anasjelltas çdo ditë, me një bilet që kushton 500 lekë. Nëse tarifa në segmentin Milot-Morin nuk do të rishikohet, atëherë bileta për pasagjer do të kushtojë 100 lekë më shtrenjtë. Qofse nuk do negociohet për ta rregulluar këtë tarifë, do të jetë 100 lekë të reja për çdo bilet qytetarit. Sipas tarifave në fuqi, një autobus do të paguajë 22.4 euro vajtje ardhje. Por kreu i shoqatës thotë se aplikimi i kësaj tarife është absurd, për aq kohë sa koncesionari nuk ka përfunduar ndërtimin e plotë të rrugës. Unë nuk mund të paguajmë një tarifë rruge kur rruga nuk është e mbaruar dhe pa siguruar. Pa parmak anash, aty mund të hyjë kushdo, mund të hyjë njerëz në kafsh, në lloj-lloj biçikletë, çfarë hyn në autostradë dhe ne duhet ta paguajmë. Prandaj rruga duhet të mbarohet, të vijnë parametrat siç e ka Europa, që të quhet me pagesë. Brenda muajit maj, qeveria do të arrijë një marrëveshje të re me koncesionarin për tarifat që do të aplikohen. Qëllimi është reduktimi i tyre për banorët dhe bizneset që do të konsiderohen përdorues të shpesh të rrugës.